Sot Këshilli i Komunës dhe Tovës ka marrë vendim për të shpallur vendin e quajtur Burimet e Mdha në Kodrën e Diellit, ku dëmtuan gypat e ujit nga Elemi, zonë të mbrojtur, me qëllim që në të ardhmen të mos përsëriten dëmtimet apo ndotjet e njëjta të ujit. Prandaj është kërkuar nga ndërmarrja publike që këto burime të shpallen në zona të mbrojtura që janë një regjim i veçantë, ku do të thonë në të ardhmen të gjitha ato veprimtari që mund të sillen dhe mund ndërtohet përreth burimeve duhet patjetër të marrin leje të veçanta. Kjo do të bëjë një hap para, do të thonë në drejtim të mbrojtjes së burimeve që janë burim furnizimi për tetova. Gjemaili më tej ka bërë të ditur se organet komunale po ashtu do të ngrenë padin ndaj firmës që realizon punimet në Kodrën e Diellit dhe që ka shkaktuar dëmtime të gypave, ndërkohë që do të kërkojnë nga kompania Elem që të bëjë dëm shpërblimin e komunës për dëmin e shkaktuar. Sigurisht që komuna e Tetovës e ka mbikëqyrur punimet, më thënë, pas paraqitjes rastit nga ana e ndërmarrjes publike komunale, ka dërguar inspektoratin gjegjes në vendin e ngjarjes, kanë mbikëqyrur dhe janë procedurat e inspektoratit që ndiqen më të tje dhe do të kërkohet sigurisht që firma që e cila punon në vend burimet të kthej në gjendjen e përpashme dhe sigurisht që edhe të paguajë edhe dëmin e shkaktuar. Ky vendim është marrë sot, domethënë 3 muaj pas dëmtimit të gypave kryesor që furnizojnë Tetovën me ujë për pije e që janë në Kodrën e Diellit.